Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Të nderuar pjesëmarrës, nisur nga parimi fetar që thot ai cili nuk falenderon njerëzit, nuk falenderon as Zotin, në emrin tim personal dhe në emrin e organizatës që unë përfaqësoj, Lidhja e Xhallarëve të Shqipërisë, ju uroj mirëseardhjen, edhe pse ju jeni ju ata që na keni ftuar ne. Jeni ju organizatorët e vërtetë të këtij simpoziumi, por në bashkëpunim me ju, unë edhe njëherë ju them faleminderit dhe ju shpreh mirënjohjen time të organizatës që përfaqësoj në lidhje me pjesëmarrjen tuaj, po dhe me organizimin që keni bërë për këtë eveniment. Simpoziumi nuk është që tjetër vetëm se një aktivitet i rradhës që ne bëjmë pa pasur në një shkak kryesor në lidhje me këtë çështje, por thjesht ashtu siç kemi bërë dhe herë të tjera në këtë qytet apo në qytete të tjera për të promovuar vlerat e profetit ton të dashur. Një studios amerikan, i quajtur Michael Hart, në vitin 1978, botuan një libër, i cili pati dhe shkaktoi mjaft debate në atë kohë mes njerëzve. Ky historian amerikan shkruaj një libër i cili titullohet 100 njerëzit me ndikim më të madh në historinë botërore. Libri u ribotua me disa ndryshime edhe në vitin 1992, por ruajti po të njëjtën renditje. Në krye të këtyre njerëzve, që ky studues amerikan dhe historian vendosi të këtyre 100 njerëzve më me ndikim në historinë botërore, ishte profeti hynë Muhamedi alayhiselam. Paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të. Natyrisht që kjo renditje nuk u bë për shkak të preferencave personale, duke ditur që ky person as nuk ishte musliman dhe as nuk tregonte ndonjë afeksion të veçantë apo ndonjë dashuri të veçantë apo respekt të veçantë ndaj muslimanëve. Por ai vendosi disa kritere. Dhe në bazë të këtyre kriterëve vlerësoi se njeriu më i suksesshëm në historinë njerëzore, si në aspektin religjios, pra në aspektin fetar, po edhe në aspektin laik, pra në aspektin e çka ka të bëjë marrëdhënë me këtë botë, ishte njeriu i cili pati më tepër sukses se çdo kush tjetër. Në një kohë mjaft të shkurtër, në një kohë rekord për 23 vjet. Ai i quhen skajshmërisht ose supremacisht të suksesshëm këtë njerëz. Dhe e vlerëson atë si reformator social, si diplomat, si tregtar, si filozof, si orator, si ligjvënës, si lider ushtarak, si humanist dhe si filantropist. Megjithatë, profeti ynë i dashur, ai nuk ishte për ne dhe nuk ngjeret për ne vetëm se profeti i Zotit. Pra, edhe pse këto epitete janë që lavdërojnë ato, në fund të fundit ai kishte të gjitha këto mirësi dhe për te i këtyre gjërave sepse ai ishte i dërguar i Zotit, pra i dërguar Allahu xhashanu për të përmbushur një mision, për të qenë dritë dhe udhëzim për njerëzit. Dhe për të qenë me të vërtetë ashtu siç e ka quajtur Zoti në Kur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", dhe nuk të kemi dërguar ty vetëm se mëshirë për tërë botën. Njëri i cili është i mëshirshëm për njerëzit dhe ka si përkupim e tij dashurinë, dhimbshurinë ndaj njerëzve dhe mëshirën ndaj tyre, ai përkupim të tij ka gjithmonë që të jetë humanist me njerëzit. Asnjëherë nuk përkupohet që të cënojë njerëzit. Ky njeri, siç do ta shpjegojnë edhe vëllezërit apo ata bashkëbiseduesit që do të flasin pas meje, edhe pse u torturua, edhe pse u sha, edhe pse u fye, edhe pse shokët e tij u vranë para syve të tij, kur nuk mriti dorën e tij për të sulmuar, për të sharë këta njerëz. Madje edhe në rast kur njeriu është detyruar të luftojë me armikun e tij për të mbrojtur vatanin, nderin dhe familjen e tij, urdhë i parë kuranor që ne du të cilë me të është mbaj në ndërësi edhe me atë që sulmon, edhe me armikun. Zotin i lavdëruar thot në Kuran, "O la e gjrimen në kumshana në kumin e la ta adilu, a adilu u akrab li takua." Mos të kështu juve armiqësia, urrejtja që keni ndaj armiqëve tuaj, që të mos mbani drejtësi me ta. Pra edhe me armikun tënd, edhe pse ai nuk të dohet, nuk të rend, ti du të jesh i drejt deri në fund. Tregohet një histori, edhe pse nuk doja të zgjatesha, mirë po fjala nxjerr fjalën, ku një musliman, i cili shfaqej si musliman në kohën e profetit ku ishte në Medinë, pa të bërë një vjedhje. Dhe duke ditur që muslimanët në Medinë kishin përplasje me hebrejtë e Medinës, këtë vjedhje madhin që vodhi e fsheu te ky hebreu. Dhe njerëzit vajtën dhe u ankuan që ky hebrej i kishte vjedhur mallin, bëj fjalë për një mbroje. Do mor vesh që mbroja nuk ishte vjedhur nga hebreu, por ishte vjedhur nga musliman. Muslimani tentoi ta
ta mbronte këtë duke betuar në Zotin që jo vjedhur nuk kam bërë unë sepse malli i vjedhur është gjetur tek hebreu. Atëherë kur u kërkua gjykimi profetit, erdhi dhe zbriti ajeti kuranor i cili thot wala takun li khasim lil kha'inin khasima, thot Allahu në Kur'an, i u drejtua profetit thot dhe mos u bëj avokat për njerëzit mashtrues. Mos u bëj ndihmëtar për njerëzit mashtrues. Edhe pse ky hebre i përkiste një populli për të cilët muslimanët ndoshta kishin pasur edhe fërkime, edhe përplasje, Allahu urdhëron, Zoti urdhëron profetin e tij që mos të bëjë përkrahasi këtij muslimani kundrejt hebreut, sepse i kishte hyrë në hak atij. Pra ne jemi urdhëruar të jemi me drejtësi qoftë edhe me ata të cilët kemi pakënaqësi, apo mund të kemi edhe armiqësi. Edhe kjo në qoftë se na duhet të dëshmojmë kundra vëllezërve tonë, kundra vëllezërve tonë, kundra baballarëve tonë, kundra motrave tonë, pra kundër të afërmit tonë. Drejtësia është parimi i parë në Islam dhe i fundit cilët duhet të respektojnë muslimanët. Në këtë aspekt, vlen të sqarojmë që ajo zhurmë që u bë para pak ditësh në lidhje pikërisht me këtë aktivitet, na vjen keq që ishte vërtet një keq kuptim, nuk e dim se cili është burimi i këtij keq kuptimit, por që nuk kishte asnjë lloj justifikimi, do të them. Më merr një gazetar i një agjencie të huaje në telefon dhe më thotë: Justinian, si qëndron çështja e protestës që do të bëni në Pogradec? Thash, nuk ka asnjë protestë në Pogradec. Po mos keni pasur gjithë qëllim ose më shumë. Absolutisht i thash, nuk kemi pas as për qëllim, as nuk na ka shkuar në mendje të bëjmë protestë. Për asnjë lloj konteksti, ne kemi pas një reagim mjaft qytetar, mjaft zyrtar, të cilin e kemi bër publik edhe në faqen tonë zyrtare, por edhe në gazetën tonë që e nxjerrim një herë në 2-3 javë, ku është qëndrimi i on që ne dënojmë atë film i cili kërkon të ul profetin ton apo të ul vlerat e tij, por njëkohësisht dënojmë të gjitha ato aktet e dhunshme apo insinuata apo probleme të cilat shkaktohen me përfaqësuesit e shteteve të huaj, sepse kjo dhunë nuk ka asnjë justifikimi. Nuk ka asnjë justifikimi. Çfarë bëjësi mban ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës në Libi në lidhje me se çfarë kanë bërë një grup njerëzish në Amerikë? Është e njëjta gjë që ne nuk mbajmë asnjë lloj përgjegjësie, sepse dy musliman apo 2-3 musliman, qofshin këta musliman të vërtet ose musliman apo njerëz të inkriminuar të futur, të bëjnë gabime. Nuk mbajmë asnjë lloj përgjegjësie për ta. Edhe ai nuk ka mban asnjë lloj përgjegjësie, pse disa njerëz të caktuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës bëjnë një film që fyen profetin e selam. Madje shpeshherë muslimanët bien në grackën e këtyre provokimeve. Bien në grackën e këtyre provokimeve dhe vetëm sa i bëjnë reklamë këtyre filmave, të cilat nuk kanë si qëllim vetëm se janë njerëz pa identitet dhe pa njerëz pa emër, dhe cilët sulmojnë këto figura të mëdha për t'i bërë reklamë dhe komercializëm për të shitur mallin e tyre. Pra mjeti më i mirë, gjëja më e mirë është mos reagimi, po t'i lënë të në indiferencë apo të njerohen si fakte në mënyrë që mos i bëhet atyre publicitet. Nuk ka publicitet më të mirë se ai mund të bënden këtë mënyrë. Film që bëhet me 5 milion dollar, kuptohet se çfarë filmi është. Është nga filmet e gradëve të fundit. Mirë, por reklama më e mirë shpeshherë muslimanët bëhen ata që i bëjnë reklamë. Duhet ditur e diçka tjetër që shpesh në perëndim për shkak të një lloj kulture të tillë që është krijuar, sulmet që bëjnë ndaj profetit tonë nuk janë të vetme. Natyrisht që ka edhe të qëllimshme që bëjnë pikërisht për ndaj profetit tonë Muhammed sallallahu alajhi wasallam, por ato bëhen ndaj profetëve të tjerë, bëhet ndaj Isait apo Jezusit alajhi wasallam. Na njerëzit duhet të jenë të matur. Prandaj gjëja më mirë është që të tilla provokime apo të tilla sulme të injorohen. Por natyrisht, nëse ato bëhen dhe për shkak të medjave sot të përhapen dhe të fryhen, kjo nuk do të thotë që ne të heshtim. Kjo nuk do të thotë që të ndeshim, por natyrisht e reagojmë dhe i dënojmë ato ashtu siç na ka mësuar feja jonë. Pa kur më parë më morë një intervistë nga zëri Amerikës dhe po të njëjtën gjë ju thashë atyre, që shpesh protesta të nxitura në vendet arabe dhe në vendet islame kanë përpavje politike, edhe pse i fshehin ato me petë fetar. Pse i fshehin ato me petë fetar, ato kanë përpavje politike për shkak të disa vendeve të cilat kanë vuajtur një periudhë kolonialiste dhe shprehin dufin e tyre, regjimin diktatorial të atyre vendeve, reagimin ndaj perëndimit me këto revolte të cilat i veshim në petë fetar. Ndërkohë që në vendet të tjera, të cilat nuk kanë vuajtur, nuk kanë qenë në koloni të perëndimit, nuk shprehin të njëjtat gjëra.
Pra nuk janë këta njerëz, të cilët edhe pse mund të jenë muslimanë, të cilët mund të vrasin, mund të presin, nuk janë shumica muslimanëve këta. Më bëri përshtypje që mediat i dhanë pikërisht i mshuan faktet më shumë ti të lajmit të vrasjes së ambasadorit dhe nuk dhanë reagimin e pop popullit Bengazit, që ishte numër më të madh, të cilët dolën me parulla dhe dënonin vrasjen e ambasadorit dërt amerikan. Nuk është në traditën tonë, në traditën e Islamit, dhe në rregullat edhe parimet e Islamit të vriten ambasadorët apo përfaqësuesit e huaj. Gjithsesi për mos u zgjatur, edhe pse nuk është kjo vendja apo sumbëzimi për të përgjigjur akuzave apo edhe shpifjeve, ne kemi ardhur këtu për të promovuar vlerët e profetit ton dhe kjo është shërbimi më i mirë që ne i bëjmë njerëzimit dhe shërbimi më i mirë që i bëjmë fest ton. Besoj vëllezërit që do të flasin pas me do ta sqarojnë edhe më gjatë edhe më shtjelluar këtë çështje. Ju faleminderit edhe një herë dhe Zoti ju shpërbleft. Dhe jam mirënjohës për këtë prezencë, sepse me prezencën tuaj keni treguar vërtet se cili është qëllimi i këtij aktiviteti që ne po kryejmë sot. Edhe një herë ju faleminderit.